Tirana do të ketë zonën e lirë ekonomike, duke u bërë bashkia e parë në vend që zhvillon një projekt të tillë. Këtë të njëjtë Bashkia e Tiranës dhe Ministria e Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit nënshkruan marrëveshjen për zonën e teknologjisë dhe zhvillimit ekonomik, TEDA Tirana, e cila ndodhet mes Kasharit dhe Vaçarit. Kjo hapësirë do të kthehet në një zonë me rëndësi strategjike për të gjitha bizneset e huaja që duan të investojnë në Tiranë, kryesisht në fushën e teknologjisë së informacionit dhe komunikimit, prodhimit të automjeteve dhe turizmit. Kryebashkiaku Erjon Veliaj u shpreh se në këtë mënyrë Tirana do të japë modelin e saj edhe për qytetet e tjera në vend. Veliaj siguroi se TEDA Tirana do të gjenerojë rreth 7000 vende të reja pune. Ne mund bëjmë këtu një punë të mrekullueshme dhe besoj që do të kemi një fushat marketingu po aq intensive për këtë. Sigurisht që ajo është një zonë rurale, një zonë e cila gjithmonë më shumë ka ardhur duke u industrializuar. Kështu që aty do të futet një komponent i ri dhe ndaj ftesa ime është për gjithë operatorët është që ne sigurohemi që komuniteti aty fillimisht t'ia shofi harin. Kjo do thotë që edhe për krahun e punës, edhe për edhe punë që ndoshta nuk janë të IT-s, por dikush që do punojë roje, dikush që do punojë elektricist, dikush që do punojë hidraulik, të orientohemi që sa më shumë le të themi komuniteti t'ia shohë hajrin. Po ata vetë shikojnë se si do rritet çdo vlerë pronës dhe se si disa toka dhirë sot do prodhojnë ekonomi. Mos u shqetësoni për zhurmën, ka shumë veta që më keni pyet. Gjithë këto kohë jam shumë mirë fizikisht, jam shumë mirë me humorin edhe me mënyrën se si kemi vizion edhe po përparojmë gjërat. Kryebashkiaku e cicoi projektin si një epokë të re për Tiranën. Në finale do mbeten veprat. Ai sheshi, ne do kemi ikur gjithë në sharrës në Tufin, pa sheshi do jetë aty dhe 100 vjet tjera. Kështu që në këtë sens po bëjmë një projekt që do i ngelet këtij qyteti dhe ndoshta do frymëzoj bashki të tjera që të bëjnë një zonë të lirë ekonomike. Zona e lirë ekonomike e Tiranës do të shtrihet në një sipërfaqe prej 34 hektarësh, në periferi të kryeqytetit mes Vaçarit dhe Kasharit. Për ndërtimin e TEDA Tirana do të investojë 103 milion euro. Marrëveshja nuk i hap rrugë thjesht ndërtimit të infrastrukturës, por dhe thirrjeve për biznese që duan të aplikojnë për të bërë pjesë e zonës ekonomike. Bazuar në konceptin e zonës ekonomike, këto biznese kanë avantazh pagesën e taksave më të ulta.